Të hyrat në Byron Kosovare të Sigurimit gjatë kohës së pandemisë kanë rënë në 65%. Këtë bëri të ditur ushtruesi detyrës së drejtorit të kësaj byroje Sami Mazreku në konferencë të përbashkët me guvernatorin e Bankës Qendrore të Kosovës Tehmi Mehmeti, i cili theksoi se janë plotësuar të gjitha kushtet për antarësim në Këshillën e Byrosë Evropiane që siguron kartonin e gjelbër. Të hyrat në Byron Kosovare të Sigurimit gjatë kohës së pandemisë kanë rënë në 60%. Këtë ka bërë të ditur ushtruesi i detyrës së drejtorit të kësaj byroje Sami Mazreku, i cili sqaroi se problem për këtë institucion mbesin automjetet e pasiguruara ku dëmi nga kjo është mbi 3 milion euro. Aktualisht kemi mbi rreth 150.000 automjete të parizuara që përbojnë 30-35% të numrit të përgjithshëm në Kosovë. E çka ne duhet me punu që atë numër ta ulim në masën për 5%, pastaj të vazhdojmë në forma alternative përmes ndonjë shteti mik që të gjejmë zgjidhje për kartonin e gjelbër. Prezent në konferencë ishte edhe guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës Fehmi Mehmeti, i cili tha se pandemia ka ndikuar edhe në sektorin e sigurimeve. Masat e ndërmuara për të parandaluar për hapjen e pandemisë kanë ndikuar negativisht në aktivitetin ekonomik, gjë që ka bërë që kemi rënje ekonomike në Kosovë për kundër një vitet bardhukës që kemi pasur ndër vitet. Mehmeti theksoi po ashtu se janë plotësuar të gjitha kushtet për antarësim në Këshillin e Byrosë Evropiane që siguron kartonin e gjelbërt. Derisa zëvendës guvernatori Sokol Havolli tha se BÇK-ja për një periudhë të konsiderueshme ka përgatitur terenin për të bërë reforma në kompaninë e sigurimeve.